Janet Yellen ka luajtur një rol udhëheqës në politikbërjen monetare për dekada, pasi ka shërbyer më parë si kryetare e Rezervës Federale, presidente e Rezervës së San Franciscos dhe kryetare Këshillit të Këshilltarëve Ekonomik të Shtëpisë së Bardhë ndër të tjera, përpara se të bëhej aktualisht sekretare thesarit. Por vizitat e saj në restorante të ndryshme brenda dhe jashtë vendit kanë marrë shumë vëmendje, veçanërisht pasi ajo hëngri kërpurdha që mund të kenë efekte psikodelike në Pekin korrikun e kaluar. Në një intervistë me The New York Times, Yellen reflektoi mbi ndikimin që kanë pasur zgjedhjet e saj të ushqimeve dhe ngrënies. Konsumi një vakti në restorant ndihmon lidhjen e saj me stafin dhe zyrtarët e tjerë. Asaj pëlqen thjesht të provojë ushqime të ndryshme dhe pas takimeve të gjata me ministrat e financave dhe informimeve me gazetarët, ajo nxiton për një vakt në restorant. Madje ajo lumton restorante të ndryshme në telefonin e saj dhe është fan se emisioneve të gatimit. Ndalesa e saj në një In and Out në San Francisco vitin e kaluar në rrugën e saj për të takuar presidentin kinez Xi Jinping bëri gjithashtu një bujë të madhe në mediat sociale dhe preferenca e saj për të ngrënë mes klientëve të tjerë tashmë është diçka e njohur. Yellen shpreh se darka me zyrtarë dhe ndërveprimi me klientët e restoranteve ndihmon atë si politikbërse, ndërkohë ajo ka shumë në pjatën e saj për sa i përket politikës. Muajin e kaluar njoftoi një fond për 100 milionë dollarësh për të financuar strehim të përballueshëm mes kushteve historikisht të vështira të tregut dhe ndihmoi në krijimin e një mekanizmi financimi për Ukrainën në luftën e saj kundër Rusisë. Yellen është tërhequr gjithashtu kundër politikave industriale të Kinës, duke paralajmëruar se kapaciteti tepërt i saj mund të vërshojë botën me mallra artificialisht të lira, dhe ndërsa deficiti dhe borxhi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të rriten, ajo ka kërkuar të minimizojë shqetësimet e menjëhershme për kushtet aktuale, duke pranuar gjithashtu se perspektiva normave më të larta të interesit në një periudhë afatgjatë do ta bëjë më të vështirë mbajtjen e kostove të uhamarjes në të ardhmen.